Kujemi tani të MHM-ja. Mozaiku. Me filmam, me filmam. Me raftullim, me raftullim. Kim? Po për tim di bëtë e gjithë qorapën e la. Jep bilek bileta. Papie. Jep shamuna eng. E këto qimthat australian janë shumë të qetë, misrin... Kush? Kush? Meri! Këtu e ovi? Dosat pola, e të prenda, nali o! Hajt, të shojnë fraksioni me kujtës, jemi pagas, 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 frenet, o! Oh!